Unë i ka tili Ledri Vula. Unë i ka tili për si individ, me qenë se ka ripua, e ka majtë një farloj qëndrimi, një farloj, edhe i ka një stil atëshënisht të veçan që është një pilastër, është një, mu të thëmë, e rëndësishme e muzikës tipoj. Pavarësisht që ka vepruar në mënyrë ndryshe, por është një njerëz i cili e ndëgjoj shumë, e kam dëgjuar shumë dhe ka tekste të jashtëzakonshme dhe frymëzuese dhe me të vërtetë është një person i cili një se njoh, por si një artist i cili e dua jashtëzakonisht.